Vallai qështu, a? Njërën pas fshtin me gicë një njëri në kry, burri plak 70 vjeç. Tha: "Gice, Gice," thash, "o nëntor më agji mos." Tha: "Faleminderit për shkunim, mirë pafshim një për ashtu." U, thash, nëntor e Gici, e Gici, kup e Gica, me të flokë shumë ngomë. Ma në pas fshtin, tha: "Knoj që ti shurdhonit," tha, "knoj." Thash: "Qysh më mi knu?" Tha: "Knoj." Unë e knoj në gojë, këqyrke, në refren, duja knu, "Kaldërmi to po më shkon o si sha, që ma ke shu o qurkin mbi kra," e të që shumë teksti tjetër, a mas shumë disha kom kesh, po ato sudurova e bona, tha, zinin një knus, tha, dhe port dhe ngoj. Tha: "Qysh më mi port knusit, a ti shka kom ongër të i tash?" Thash: "E blen dikush e prene anë atë knusët sa i mira vetë me veti, unë e shka s'kom ongër." Po, e është këtë krejt që të unë ka shtin një bo veç për 50 euro. A me bo, lazëm, ai kadeti po argjon. A i ki po ata njerëz të mirë, cintin s'ta kanë, desin uni. Ha më bo. S'kom në i sanë, ma me kallzu ma me rëndësi, që ko që? Mirë pofshim.